është pak e çuditshme se kur i sheh kështu edhe unë kur i hapëm fillim me doktorin, tash se di njëri ai na të ndrish një kera një trup njërit, sepse janë gjana të cilat me të vërtet është e pa imagjinueshme me ditë që jeton me tonë nëpër trup. Ajo çka du me theksu për shikues tonë, një person, një pacient i cili ka një pajisje të tillë, nuk guxon me bërë rezonancë magnetike ma. Në fakt, këto implantate janë titanium janë, okej, do më guxojnë, sepse më herët kanë qenë materiale tjera dhe nuk kanë guxu me bërë rezonancë magnetike. Unë du m'ja theksu teleshikuesve që do më thënë nëse ka një plak edhe pse është titanium, do më thënë është një periudhë kohore ku nuk preferohet nuk preferohet më bëhe mërtia. Kjo periudhë është minimumi 3 muaj, nuk preferohet në rastet akute, edhe pse është titanium na e lejojmë, mirë po duhet me konë eksperti aty kur bëhet. Në përvojën tem shpesh herë në emërtim kanë thirrë për me në MRI-n rezonancën që me qenë aty kur janë pacientat me plak. Po, që në qendje emergjente që duhet mu bu, sendi i parë është pyetja kur është bu. Kjo lejohet, kjo shihet, mirë po janë do defekte që ndodhin në brenda MRI-s edhe pse është titanium, këto po kom qef mja shpjegu që edhe kolegëve kjo, edhe për kolegë të vlen kjo. Do më dhënë që duhet me pas parasysh që mos me ndodhë që ato mikro levizjet e plakës që me më shkaktu probleme në... intervenimet që e ka pas para pak kohë. Para pak kohë. Po du për fund, kër e telefonova doktor Arianin me qenë pjesë e emisionit Familja Jonë, tash do të flasim për frakturat, kemi mu mundu mi përtheku kretë pyetjet mbrenda e normales këtë shikuesve që na dërgojnë për faktura, tha shumë 45 minuta, kemi fol gati një orë. Kemi fol gati një orë, doktor Arian. Edhe pak sekunda bëhet një orë që jemi duke bisedu, edhe pat kam hala pyetje me të barë rreth frakturave, po unë përshpresoj që ti kime qenë prapë të studio e Familja Jonë, sepse si ortoped, si traumatolog, kemi shumë tema që muj me fol bashkë. Faleminderit shumë, unë ndiva qaq mirë, sa që pak e pata një fillimin si diçka që është eksperiencë e re, du me të falenderu orën s'po kam as ide që sa shpejt shkoj, ndoshta kam bet shumë qka për pa u thonë, me shumë qef, me shumë knatësi, du me falenderu për emisionin, është një diçka që është shumë e mirë, që ndoshta në periudhën 15 vjeçare temen atje, shumë pak kun pas mundësi, intervista mirë po jo që ti formati që jam Faleminderit, doktor Arian. Mundohemi me u përgjigj në çdo pyetje që na dërgojnë shikuesve. Unë jam ai që i delegoj pyetjet e tyre, kështu që jam mundu me i zgjedh pyetjet kryesore të shikuesve tonë, e me të i bën, do të kemi prapë, do t'ju përgjigjemi edhe atyre që ju kemi përgjigj. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi shumë, doktor Arian.